Po në hekur udhë me njësë hekur udhën me ndërtu, që s'ke njësë. Jo, po vazhdo në hekur udhë. Është duke vazhdu. Dhe më thonë, është kjo linja që është prej Honit të Lezit deri në Leshak, që është në vazhdim. Dhe të thuhet që 500 milion euro i mungojnë ekonomisë, kur më parë mbështetje më të madhe s'ka pas, dhe këto a thonë në dhe raportin ndërkombëtare, e thëtë Fondi Monetar, Banka Botërore, së fundmi Banka Botënore e thëtë që Kosova me 4.3% të GDP-së mbështetje direkte e ka pas pakon më të madhe mbështetje në rajon. Për ka posë fukaralukën matë madhë. Po mirë dhe përta është edhe 4.3% është vjepi bugjetit. Ta është edhe kur ka fukaralak, ka edhe bugjet matë vogële, apo ju? Jo, do më zdo shmënirë. Se? Se ti mund është mi keshirat me mu sharkën e shtetit me tatime, po së është poplit të jetu ma mirë. Jo, tatime të kemi matë tullë tatë në rajë. Ju ka shtrejtu mili, ju ka shtrejtu krejt artikujt elementar kanë shku në qilë, njerës janë ma fukara. Punë e modhe që shteti mundet ma i posën me qenë. Tatimet i kemi më tulltat në rajon. E vërtet. Dhe me gjitha të, pra pa ndryshu politikat fiskale, vetëm me luftim të evazionit fiskale dhe informalitetit, kemi arrit me inkasu shumë ma tepër, sepse përthuat tyrat e nëri për shakt inflacionit, se s'po ju rritë në vendeve tjera. Gjitha e kanë inflacionin më të lartë se ne, se s'po ju rrisin ata tyrat. Pra përthem, dhe më tonë se ka shumë pavërteta që përthuat në për typen. Mirë po, duhet dikush të shikaj edhe numrat. Që do numrat që i ka para që? Vendet e rajonit, po mirë, tash, që shdohën që ta numrat e vendet e rajonit? Që po ta marrë inflacionit? Se po e shë që me vizatimit, tash, është si tëm. Mirë që kryetari një subjekti e merë si inspirim kryetarin e komunës për vizatime, mirë po do të kisha prit jetë ma kreativ. Me gjitha të, saj përket inflacionit? Për shembul, Mali zi, vitin e kalu, inflacionin e ka pas 7.5%. Se dhe kjo duhet shifët, a ka orë që kjo inflacion, se ne e kemi shkaktu si qeveri, apo është importu? Po të sharoja një autorit këti vizatimi. Po në së jam vizatu s'ka që mirë, po e sharoj. Po e lojmë meritat artistike, se po së buzojmë që s'din me vizatu Lumira Vdijiku, po e ka qitë dhe do shifra, me ne që shifra duhet më komentu. Hajde të krasojmë pra me rajonin, sepse ti duhet të shohësh qka po ndodhë në nivel global, qysh që ajo e ndikon Kosovën, edhe qka duhet thënë është qka po bëtë qeveria për atë punë. Nëse thu qeveria ka shkaktu inflacion, qeveria i ka rritë qmimët, jetë të thonë të pavërtit. Sëpse të njëtin probleme ka Joe Biden në Amerikë, njëtin probleme ka Olaf Scholz në Gjermani. Jo, opozita po thotë qeveria për rritë qmimin. Parës o thapë i ka rritë qmimët. Nuk e ka rritë qeveria asë një qmim, për kundrazi. Qeveria ka subvencionu me i mojtë shumicën e qmimeve të olta. Tash, qka kemi rastin në rajon? Mali i zi, inflacionin e ka 7.5%, vitin e kalium. Bosnia-Hercegovina 14.8%, Macedonia Veriore 14.2%, Kosova 11.6%. Dhe më thonë, krasu me këto shtete, këto gjitha e kanë më nalt inflacionin, se ne. Po kretë jonë në 2 shifra tash për 2-3% jemi ka kalium. Po, me gjitha të, ka shumë rëndësi për 2-3 shifra, se prapë pëthem, tash, a edhe në në Maltëzije pas kemi shkaktu në inflacionin, edhe në Gjermanije pas kemi shkaktu, jo. Po si qeveri, ne kemi pas këtë inflacion, pra jemi ndiku njëjtë, barabarsisht, si kur gjitha shtetet tjera në rajon nga inflacioni, mirë, po si qeveri kemi ndërmarë pakon më të madhe mbështetëse për qytetarët. Keni mujtë me rritë pagat minimale, gjithë që disa vende e kanë bërë. Pagat minimale, si qeveri e kemi dërgun kuvend, po, e vërtet që është zvarit dhe më tani, unë kam